Bordi i Paqes, iniciativa ndërkombëtare e ndërmarrë nga presidenti amerikan Donald Trump u finalizua në Davos të Zvicrës, ku krerë shtetesh dhe përfaqësues të vendeve që iu përgjigjën pozitivisht ftesës hodhën firmën në dokumentin themelues. Mes firmëtarëve ishte dhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, ndërsa mungesa e kryeministrit të Shqipërisë, Edi Rama, u vu re menjëherë. Ndërsa liderët botërorë ishin mbledhur në Davos, Edi Rama u shfaq në sallën e Kuvendit të Shqipërisë. Kjo krijoi një debat të fortë politik, pasi opozita ngriti pikëpyetje mbi procedurën e ratifikimit të aderimit të Shqipërisë në Bordin e Paqes. Presidentja e Republikës së Kosovës sot në Davos me presidentin Trump dhe e ka nënshkruar edhe vendet themeluese sot në Davos në prezencë të presidentit Trump. A mund ta dimë pse kryeministri i Republikës së Shqipërisë është sot këtu dhe nuk është në Davos për të nënshkruar marrëveshjen me presidentin Trump, që më pas t'i jepej mundësi Kuvendit të Shqipërisë që të ratifikonte marrëveshjen e nënshkruar. Por unë do të dija mendimin e kryeministrit nëse ai është krenar sot që Kosova dhe presidentja Osmani ndodhet në nënshkrimin e Bordit të Paqes. Dhe me këtë do të dija pse zoti kryeministër nuk ndodhet në Davos, pasi ka qenë ndër shtetarët e parë botërorë që ka publikuar ftesën dhe në mënyrë të hapur ka gënjyer shqiptarët duke thënë që ka një ftesë personale kur ishte një ftesë për dhjetra e dhjetra krerë shtetesh duke na thënë që do jemi edhe një vend themelues kështu që të gjithë prisnin të ishin në Davos madje dhe nga përfaqësuesit tuaj politikë në këtë sallë konkretisht zoti Balla është thënë që Shqipëria është vendi i vetëm në Ballkanin Perëndimor që ka marrë këtë ftesë. Tani nuk ka pikë diskutimi që ky është një moment historik për Shqipërinë ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne na kërkojnë që të jemi anëtarë të kësaj organizate dhe e mirëpresim. I detyrohemi shumë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por ka dhe një çështje tjetër zoti kryeministër, e cila meriton një vëmendje. Edi Rama reagoi ndaj kritikave duke sqaruar se procesi i aderimit nuk lidhet domosdoshmërisht me praninë fizike të kryeministrit në ceremoninë e nënshkrimit dhe se Shqipëria ka ndjekur të gjitha hapat institucionale të nevojshme për t'u bërë pjesë e Bordit të Paqes. Në fakt unë duhet të bëja një zgjedhje midis t'i përgjigjesha ftesës së babait apo të mikprisja vajzën këtu në Shqipëri. Edhe zgjodha vajzën. Dhe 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 natyrisht dhe natyrisht që vajzën e zgjodha me lejen e babait. Nga ana tjetër, kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha deklaroi se mungesa e Ramës në Davos kishte arsye politike dhe nuk ishte e rastësishme, duke akuzuar kryeministrin për mungesë transparence në një proces me rëndësi ndërkombëtare. Vetë presidenti tha se në atë listë tha, janë në atë bord janë dy tre emra që s'dua t'jua dëgjoj kurrë emrin. Po! E tha, shko merreni! Për kë e kishte fjalën? Po sigurisht që ai s'do t'ia dëgjojë Lukashenkos, ai s'mund t'ia dëgjojë Ramaduros, Nuk mund t'ia dëgjojë! Pavarësisht kundërshtive dhe debateve të ashpra në sallë, opozita deklaroi se do të mbështesë nismën e presidentit Donald Trump për krijimin e Bordit të Paqes. Demokratët theksuan se vota e tyre pro nuk përfaqëson mbështetjen për qeverinë Rama, por përpjekjen për paqe dhe stabilitet ndërkombëtar dhe kjo do të thotë bashkim votash me mazhorancën socialiste.